Së treti krimet zgjedhore, e përmënda dhe më përpara e përmënda tani, për mua dosja e Dibrës, ku janë përfshirë disa ministra, ndër cilët dhe nderuari Zoti Manja ulur këtu ngjitur me mua, është shembulli më i keq se si nuk duhet një dosje hetimore të procedoj. 40 seanca pa asnjë dëgjes, disa ministrat përfshirë, çfarë po ndodh me dosjen e Dibrës, hetimi i krimeve zgjedhore është një element shumë i rëndësishëm në procesin e integrimit. Dhe së fundmi, në qofë se mendojmë që Shqipëria ka vuajtur nga korupcioni në digitalizim, nuk kemi kuptuar asgjë. Unë shpresoj që këtë manualin që ka përgatitur Zoti Manja, ta konsumoj, ta konsultoj me kryeministri, me ministrat për ligjvënje, se si duhet ligjvënja të mos jetë korruptive. Sot nga 9 ligje të cilët cilësojnë kapjen e shtetit, 7 ligje i ka votuar Zoti Manja. Kapja shtetit me ligj, bërja e korrupsionit me ligj, sot është fenomen që po kalon në parlament. Në qoftë se ky manuali do na ndriçojë gjithve se si juve nuk do votoni për shembull shtyrjen e afatit të ligjit investimeve strategjike, me radhë, unë besoj që neve mund ta votojmë të gjithë edhe ne si opozitë në parlament, në qoftë se ka ngelur te ky element. Prandaj kjo është një çështje edhe vullnetit politik, Zoti Manja. Vullnetit politik për mos ta kapur kontrolluar drejtësinë, për mos ta sulmuar drejtësinë, vullnetit politik për t'i quar gjërat për para. Po, atëhere, për ta përfunduar dhe me pytjet dhe për prokurorin e përgjithshëm, Zoti Prokurori përgjithshëm, për para zgjedhjeve të vitit kaluar, ju një kohësisht përfunduat procedimin. A mundëm t'jap një përgjigje për pytjet? Një përgjigje për pytjet? Pa tjetër. Që bëri? Një sekund. Pa tjetër. Një përgjigje për pytjet? Zoti Manja, po, i lutem, po ta përfundoj, me qënë se drejtoj unë këtë seancë. Po. Atëre, për para se t'ja fjallën Zotit Prokuror të përgjithshëm, një përgjithë shkurë. Po të përfundoj logikën dhe pastaj. Për para se t'ja fjallën Zotit Prokuror të përgjithshëm, vjetë për para zgjedhje, përfundoj një kohësisht dhe dosja hetimore për Zotin Tom Doshi, që ju paraqit KQZ-s. Unë besoj që është për antarë të nderuar të këti komisioni që t'kemi informacion. Faleminderit. Një përgjithë shkurë. Pastaj, zonja kryetare, unë kam një përgjigje shumë shkurë për të gjitha ato që ju thatë, se ma përmëndët emrin disa herë. Ju vazhdoni dhe mirë bëni që i monitoroni seancat e dosjes 184. Unë nga Dibra kam vetëm një merak që nuk cola një tuf me lullim e 8 mars, për ato 5.080 vota që qytetarët e Dibrës më nderuan në zgjedhjet e 6 marsit. Këtë kisha. Tani fjallin e ka prokurori përgjithshëm dhe pastaj drejtusi prokurisë posaçme.